Ditat qeve dhe faleminderit që keni marrë po merrni pjesë në konferencën për shtyp televizës dhe vendosje. Të gjithë ata që menduan se me nënshkrimin dhe miratimin e marrëveshjes Kosovë-Serbi do të përfundonin koncesionet dhe kompromiset, e kanë pas gabim, sepse kemi hyrë në vitin e tretë të negociatave dhe kompromiset nuk po kanë të ndalur. Pas marrëveshjeve për energjinë dhe telekomunikacionin, qeveritarët e Kosovës në negociatat e fundit, në raundin e fundit me Serbinë, u pajtuan me një propozim antishtetëror të Ivica Dačićit lidhur me zgjedhjet lokale të 3 nëntorit. Përveç që kryeministri tha që i hodhi në negociata, domethënë pazar, datën e zgjedhjeve lokale të Kosovës me Dačićin, ai u pajtua po ashtu që fletëvotimet e zgjedhjeve lokale të 3 nëntorit mos përmbajnë asnjë shenjë shtetërore të Republikës. Kjo është edhe një tjetër heqje dorë e kësaj qeverisë Kosovës nga shtetësia dhe suvereniteti i vendit tonë, të cilat po paksohen dita e ditës shkaku i kësaj qeverie të papërgjegjshme. Për çdo shtet sovran dhe serioz, por po ashtu për çdo qeveri e cila është e përgjegjshme dhe adhëtare, kërkesa si këto që po i bën Serbia për kompromise në nivel të shtetësisë Shtetësia, suvereniteti dhe pavarësia e Kosovës janë arritje me plot sakrifica dhe mund të shumë brezave, prandaj është tërsisht e patolerueshme që kjo të hedhet në pazar nga një qeveri e korruptuar, siç është kjo e kryeministrit Thaçi. Në fillim, siç e dini ju, kryeministri bënte berr fe se nuk do të pranonte kurfar kompromisi për simbolet shtetërore të Kosovës. Më pas në negociata u pajtua me kryeministrin e Serbisë Dačić që simbolet heqen nga fletëvotimet, kurse në prononcime, duke e fshirë përgjegjësinë e tij, tha se për këtë punë merret KÇZ-ja dhe jo ai. Por situata është më së e qartë. Njëjtë sikur që e patën detyruar KÇZ-n të shkonte në negociata me Serbinë, që është totalisht jashtë kompetencave të KÇZ-s, ashtu e detyruan heq nga fleta e votimit llogën e Republikës Kosovës. Por një gjë shumë e qartë, që kjo është vendim i qeverisë Republikës Kosovës dhe jo i thjesht i KÇZ-s. Kjo është po ashtu një problem tjetër madhor për Republikën e Kosovës, sepse kjo po tregon që në shtetin tonë institucionet të cilat me kushtetu definohen si të pavarura, siç është puna e KÇZ-s, po bëhen instrument i ekzekutivit. Kjo është një efekt fundamental i shtetit të së drejtës në Kosovë. Sepse kjo do të thotë që institucionet e pavarura kontrollohen nga qeveria dhe detyrohen zbatojnë marrëveshje antiligjore dhe antikushtetuese. Nuk është në mandatin e KÇZ-s as të shkojë në negociata me Serbinë e as të zbatojë symbylltazi dekrete të cilat i vinë nga qeveria. Kjo është një shkelje e pavarësisë së institucioneve shtetërore, shkelje e kushtetutës, si dhe dëmtim serioz i përgjegjësisë dhe profesionalizmit. Deri diku qytetarët e Kosovës e kuptojnë pse shtetet që nuk e njohin Kosovën janë neutrale ndaj statusit të Kosovës, por që vetë qeveria, e cila përpiqet ta monopolizojë madje edhe shpalljen e pavarësisë dhe pavarësinë edhe shtetësinë, të merë pozicion neutral, ka që pavarësisë shtetit tonë, kjo është e pa precedent dikun në botë. Kjo ndodhë vetëm në Kosovë. Dhe kjo nuk është pjegim tjetër, përvec se këtu në Kosovë, koltuku personal po paguhet me sovranitet. Tash, sa i përket një çështje tjetër, që ka të bëj me vendimet e fundit, të cilat janë marrë nga gjykata kushtetuese lidhur me tri kërkesa që janë drejtuar asaj nga lëvizjeve vendosje, do të flasë kryetari i grupit parlamentar të lëvizjeve dhe vendosje Visar Imeri. Faleminderit. Përshëndetje të gjithë. Deri në momentin që po flasim, gjykata kushtetuese ende nuk i ka bërë publike vendimet e veta për to tri kërkesat tonë. Por ato janë formuar përmes komunikatave të shtyp, të cilat i kanë
pushuar të marrë vendimin, duhet të marrë vendimin, mirë po vendimin nuk janë bërë ende publike për ta lexuar drejt të logjikën juridike dhe kushtetuese të të menduarit të gjykatës kushtetuese në marrjen e këtyre vendimeve. Pra këtë nuk kemi ende të ditur, për shkak se gjykata kushtetuese nuk ka publikuar këto vendime. Kjo është përveç se e pa precedent, është edhe pa kuptim, sepse nëse vendimet janë marrë të martën dhe janë shkruar të martën, atë nuk ka arsye pse gjykata kushtetuese deri sot nuk i publikon ato. Pra nuk mund të marrë në institucion Kosovës. Sado i vogël në kapacitet jetë 30 për me i ngarku 3 dokumente në rezultare në internet. Nga komunikatat që i kemi lexuar, ku edhe janë shprehur ato vendimet e gjykatës kushtetuese, në vendimin për ligje për amnistin, shihet se vendimi gjykatës kushtetuese është në fakt kundërshtues në vetë. Sepse në një anë, përveç që e pranojnë kërkesën tonë për ligje për amnistin, ata thonë që ligje për amnistin është në përputhje me kushtetutën, përveç disa neneve të ligjit për amnistin, të cilat pastaj kanë listuar cilat janë ato nene, në të cilat hyn përveç tjera është edhe nenin 1.1.10 për asesinja për të njën pasuris, 1.1.10 zjarëvënja, është me lodhë ato nene cilat edhe ju i keni pasë në komunikatës. Nuk mund të jetë një ligjë në përputhje me kushtetutën, nëse për nëllat i ligjë ka disa nene të cilat janë në shpërputhje me kushtetutën dhe të drejtat dhe lirit elementare të njeriut dhe të qytetarëve të në Kosovë. Nga kjo del, natyrisht, që ligji për amnistin, i cili u votu në kuvend, dhe i cili rrjedh nga marrëveshja mes Kosovës dhe Dashisit, është në kundërshtim me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Pra është ligj antikushtetues. Natyrisht se çështja duhet të shtrohet në praktikë pastaj. Pyetja themelore këtu është, dhe që ka qenë një prej pyetjeve themelore të kërkesës sonë drejtuar në gjykatën kushtetuese, është se a i cënon ky ligj të drejtat dhe liritë elementare të qytetarëve të Kosovës. Dhe nëse një masë e konsiderueshme rregullimi ligjor ka tregon se kjo shkon në të kundërt të drejtave tona, atëherë nga kjo del se shumica e deputetëve, kuvendi me shumicë votash, mbi 90 deputet që kanë votuar për këtë ligj, dhe pastaj kryeministri, i cili është përgjegjës kryesor për arritjen e marrëveshjes edhe për sponsorizimin e ligjit në kuvend, dhe ministri i drejtësisë, që është sponsori i drejtë për drejtë i ligjit në kuvend, e kanë shkel kushtetutën e Republikës së Kosovës, ose më mirë thënë, kanë votuar kundër kushtetutës së Republikës së Kosovës. Këtu hyn edhe partitë opozitare, se edhe kanë përkrahuar ligjin, edhe kanë përkrahuar marrëveshjen, edhe kanë votuar pastaj këtë ligj, pjesa dërmuese deputetëve të tyre, se jo gjithë deputetët e partive opozitare. Pra, falja krimeve ekonomike, politike dhe atyre kundër jetës së njeriut, që falësh në këtë ligj, në fakt është vlerësuar nga gjykata kushtetuese që është në kundërshtim me kushtetutën, me frymën e kushtetutës edhe me gjerën e kushtetutës së Republikës së Kosovës. Do ta kemi parasysh një gjë që gjykata kushtetuese nuk ka kompetencë të revidimit të ligjit apo të amendimit të ligjit. Gjykata kushtetuese ka kompetencë të vendimit të shpalljes së përputhshmërisë së një ligji të caktuar me kushtetutën apo jo. Në momentin që gjykata kushtetuese e shpall një ligj apo ne e caktuar të një ligji, jemi në shpërputhje me kushtetutën, natyrisht që i tetë ligji pastaj konsiderohet si antikushtetues duhet të sillet në kuvend dhe të filloj hartimi i tij nga e parë. Kjo është procedura logjike, normale, institucionale që është e pranueshme në Kosovë. Dhe ky ligj tash duhet të sillet në kuvend, në komisionin për legislacion dhe të amandamento apo të shkruhet nga e para në mënyrë që pastaj të sigurohemi që kemi një ligj në përputhje me parimet kushtetuese të Kosovës. Pra, ky vendim i gjykatës kushtetuese përkundër kësaj interpretimi shpesh të sollëmshëm të një pjesë të konsideruar të medjave është vendim i cili në fakt e shpall ligjin antikushtetues dhe civil të pasbatueshëm në Kosovë. Pra, kjo është një fitore e gjithë atyre njerëzve, atyre organizatave të shoqërisë civile, atyre individëve dhe ekspertëve të cilët e kanë ngritur zërin kundër këtij ligji në momentin e miratimit të tij, lezim par, kur dështoi herën e parë, pastaj në momentin e miratimit të tij, lezim dyt, dhe pastaj për herë të dytë në lezim par dhe pastaj miratimin e tij përfundimtar në lezim dyt në Republikën e Kosovës. Sa i përket vendimit për ligjin apo për ratifikimin e marrëveshjes së parë Kosovës së Ri, edhe në këtë nga komunikata mund të lexojmë se gjykata kushtetuese pak kanë zgjedhur një vendim kundërshtues në vetë. Pse? Sepse në pikën e parë të vendimit thuhet që kërkesa e shtruar nga lëvizja e vendosjes është e pranueshme. Dhe kjo pranueshmëri e gjykatës kushtetuese nuk kupton që gjykata kushtetuese e ka vlerësuar kërkesën si një kërkesë që vjen nën jurisdiksionin e gjykatës kushtetuese. Pra pranueshmëria nuk kupton që gjykata kushtetuese e njeh jurisdiksionin e vet në trajtimin e kësaj kërkese, pra trajtimin e lëndës se në ka dërzu lëvizja e vendosjes. Dhe pastaj në pikën 2 thuhet që për
sa i përket aspektit procedural nuk ka pasur shkelje. Dhe në pikën 3 pastaj duhet që gjykata kushtetuese ka vendosur një zëri që nuk kanë jurisdiksion nacional materie, pra nuk ka materie që konsiderohet jetë materie në jurisdiksionin e gjykatës kushtetuese për të trajtuar. Dhe këtu është kundërthej. Pra ndonjëria e kërkesës. Edhe pastaj refuzimi që të trajtohet ligjit për marrëveshjen, që vjen në pikën 3, jam kundërthënëse me një tjetër. Sepse nëse ligji shpallti pranueshëm apo më falni kërkesa shpallti pranueshëm nga gjykata kushtetuese, atëherë ajo duhet ta trajtojë përputhshmërinë e kushtetuesës me ligjin. E jo pastaj thotë që nuk kam jurisdiksion për mbi materinë e dorësuar. Nëse s'ka jurisdiksion, atë kërkesa është e papranueshme. Edhe këtu shihet qartë që ndikimi politik në vendimet e gjykatës kushtetuese ka qenë më i pranueshëm se asnjë. Sepse gjykata kushtetuese në mënyrë implicite, por që në fakt është eksplicite, ka refuzuar të merret me kushtetueshmërinë e marrëveshjes. Por ka refuzuar të ushtrojë kompetencat e veta ekskluzive që i ka në trajtimin e përputhjes apo kushtetueshmërisë së vendimeve ligjore që nxirren nga institucionet e Kosovës, përkatësisht nga Kuvendi i Republikës së Kosovës. Dhe kjo është një ikje, një abstenim i gjykatës kushtetuese nga trajtimi i një materie shumë të rëndësishme për zhvillimet politike, veçanërisht zhvillimet në juridike në Kosovë, sepse i është friksuar në njërën anë presionit politik dhe në anën tjetër i është friksuar trajtimit të materës duke e pasur parasysh para faktisht që në fakt ligji për marrëveshjen pasur për ratifikimin e marrëveshjes është shkelje drejt për drejtë flagrante e Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Dhe duhet ta kemi qartë edhe mendoj se duhet të thuhet sepse kjo nuk është thënë me sa kemi dëgjuar nëpër media që gjykata kushtetuese nuk e ka shpallur ligjin apo marrëveshjen me shoqjet e paqisë të jetë në përputhje me kushtetutën. Po siç e thashë më herët, është kalkuluar me atë çështje, por nuk ka dhënë përgjigje në këtë çështje. Do të thotë është as nuk thonë nuk është. Po nuk është se me kët ajo e ka planuar kushtetueshmërinë e marrëveshjes. Po e ka vlerësuar sikur një kërkesë me të cilën gjykata kushtetuese ka jurisdiksion të merë. Edhe çështja e tretë që ne kemi dërguar ne që lidhet me marrëveshën, është ligji për buxhetin, përkatësisht njëri prej nëntëve të ligjit për buxhetin, i cili e themelon fondin zhvillimor për drejtim. Dhe në këtë gjykata kushtetuese kërkesën tonë ka shpallur të papranueshme, që vjen jashtë jurisdiksionit të gjykatës kushtetuese, pra e ka bërë një ikje perfide nga përgjegjësia që ka, sepse nuk e ka trajtuar një ligj bazik në Kosovë, i cili në mënyrë të drejtë për drejtë i shkel edhe ligjet tjera pozitive, veçanërisht ligjin për menaxhimin e financave publike, por edhe parazisë së qytetarëve dhe mos diskriminimit të qytetarëve, që është parim themelor i kushtetutës së Republikës së Kosovës. Sepse me fondin për veriu, në fakt diskriminohen pjesa e kostë e dërmuese e qytetarëve të Kosovës, duke pas parasysh që një pjesë e caktuar të hyrave publike të Kosovës i dedikohet vetëm një grupi të caktuar në një territori të caktuar të Kosovës, në vend se ato të jenë të shpërndarë në gjithandaj në për Kosovë sipas planifikimit buxhetor që e bën qeveria dhe që e miraton kuvendi. Pra këto janë po ashtu shkelje të frymës edhe neneve të caktuar të kushtetutës, me të cilat gjykata kushtetuese ka refuzuar të merret edhe në këtë rast duke konsideruar kërkesën si të papranueshme, pra si jashtë jurisdiksionit të gjykatës kushtetuese. Unë kaq e pata për sa i përket këtyre tre pikave, pra një si të them ashtu hyrje informative për atë se çfarë vendime ka marrë gjykata kushtetuese në ato që kemi arritur të lexojmë përmes komunikatave për shtyp, tash natyrisht që jemi të gatshëm të hapur çdo përgjigje çfarë do pyetje që mund të keni për të çështje që janë vetëm unë dhe Klau. Ne mendojmë që kur ka qenë atëherë kriza e presidentit edhe marrëveshja Thaçi Mustafa Paco me një shpallje publike se fokusimi kryesor do të jetë në reformimin e procesit zgjedhor dhe të ligjit për zgjedhjeve, ne mendojmë që e tëra kjo ka qenë një mashtrim i popullit për arsye se nuk ka qenë sinqerisht qëllimi i vërtet i këtyre tre njerëzve, i këtyre tre figurave politike, reformimi i procesit, por vetëm disa ndryshime kozmetike në ligjin për zgjedhje. Ne atëherë patëm thënë, nuk është problemi fundamental i zgjedhjeve, pse ato kanë shku keq aspekti ligjor i zgjedhjeve. Të gjitha ato keq përdorime, ajo vjedhje industriale e votave, një organizat Kosovë, jo qeveritare, ka thënë se 5.000 vetë ka identifikuar që kanë qenë të kyqur në manipulimin aktiv të zgjedhjeve, të cilët janë agent partijak, militant partijak. Pra, në këtë problem masiv, këtë problem të madh,
nuk i ka pas fajet për zgjedhje, ligji i zgjedhjeve. Po i ka pas fajet një grup informal, kriminaliteti në Kosovë këtu, i cili merret prej qeverisjes e deri te manipulimi i zgjedhjeve. Kjo nuk rregullohet me disa ndryshime ligjore në ligj. Këtu kemi përgjegjësi individuale, përgjegjësi penale, kriminale. Dhe kjo zgjidhet me përgjegjësi institucionale, jo me në disa ndryshime si që kanë bërë këta. Pra, kjo ka qenë, faktikisht, një marrëveshje e heshtur, që të mos bëhet asgjë, ashtu që partitë kryesore të Kosovës më të mëdha të mund në përmjet këtyre mënyrave prap të arrinë deri te përqindjet që i kanë pas zgjedhjet e kaluara. Shkurtësisht, kjo është muhabeti ku përfundon qëllimi i asaj marrëveshjes për të ashtuquajturin reformim i ligjit zgjedhjeve dhe i procesit zgjedhor në përgjithësi. Kështu që, edhe kjo që po pyetni ju, për listën zgjedhore, kanë mbetur në mëshirën e kësaj marrëveshje të pasinqertë, këtë arsye kemi një mospastrim të listave zgjedhore. Ju duhet ta keni parasysh se Kosova po hyn këto zgjedhje sërish me një rrezik shumë të lartë, që është prania e njerëzve të cilët kanë ndruar jetë nëpër këto lista, pasaktësia e vendbanimeve për shumë njerëz aty, si dhe me një potencial shumë të madh që të kemi edhe votimet shumë fishta e kështu me radhë. Mirë po, ne jemi të vendosur si lëvizjeve të vendosje dhe kemi potenciale edhe më të mëdha se herën e kaluar në vitin 2010, kur konkuronim për herë të parë, që në përmjet komisionerve tonë, në përmjet vëzhguzve të cilët kësoj radhe do t'jene edhe më të shumë nga ana jonë, ta kemi një kontrol më të rrept të këti procesi zgjedhore. Mirë po, aja është e vërtet që po insistoni jo që nuk ka ndodhur një pastërim i listave të zgjedhura. Por punës KQZ-ja nuk guxon me ndru llogën e Republikës së Kosovës. Të duhet ta kemi të qartë. Nuk është kjo nën kompetencën e KQZ-s. Merreni me mend. A mund ta imagjinoni një situatë kur një institucion i pavarur i Republikës së Kosovës, përgjegjësia kushtetuese e cilit është vetëm organizimi dhe mbarvojtja e zgjedhjeve, merret se cilat duhet të jenë simbolet e Republikës së Kosovës në dokumentet zyrtare. Kjo nuk është kompetenca KQZ-s. Këtë dua ta them. Këtu do të vendoset theksi. Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë se dikush tjetër ka marrë vendim. Nuk mund të merr KQZ-ja vendim për këtë punë, se nuk është punë e KQZ-s. As nuk i përshkruhet me kompetenca, as me kushtetut. Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë që kryeministri në negociata me Daçiçin e ka marrë këtë vendim. Edhe pse s'po tregon. Mirë, po kjo që s'po tregon nuk është as hera e parë, e shpresojmë që të mos jetë as e fundit, duke e njohur atë. Mirë po, tash, problemi është që KQZ-ja nuk është dashur ta pranoj atë urdhër. Këtu është përgjegjësia, në këtë aspekt duhet të merret përgjegjësi KQZ-ja. Pse ajo pranon të zbatoj urdhrat qeverisë. Edhe kjo është jashtë kompetencave të KQZ-s. KQZ-ja ka ligjin e vet, ligjin për zgjedhje. E ka statutin e vet. Në kushtetut figuron si institucion dhe i përshkruhen kompetencat. Në bazë këtyre elementeve, ajo funksionon si institucion i pavarur për mi organizu zgjedhjet në këtë territorin e Kosovës dhe sipas përgjegjësive që i ka. Por që të dalë një qeveri, ta detyroj të shkojë në negociata dhe ti thot tash ti do të prodhosh fletat e votimit ku do të heqësh sistemin e Republikës Kosovës pej fletave të votimit, kjo është edhe një shkelje e KQZ-s me vetë faktin që ka pranuar të nështrohet një presion në qeveritonë.
mbi këto elemente duhet të analizohet përzitësia. Ka kur farë justifikimi. Cili do e justifikim, i cili është antikushtetus, antishtetëror, kundër sovranitetit Kosovës, është i papranushëm, cili do që tjetë qëllimi. Edhe po tishte a i mirë, e lëre më që kemi të bëjmë me një qëllim shumë të dëmshëm. Shumë të dëmshëm që të prodhojmë edhe vetë dokumente, që edhe vetë të bëhemi neutral ndaj statusit Kosovës. Unë e thashë, neutrale mund tjetë Spania ndaj statusit Kosovës, apo Slovakia, apo Greqia, po nuk mund tjetë qeveria e Republikës Kosovës neutrale ndaj Republikës Kosovës. Këtu dhe më thonë është faje dhe përgjithësia. KQZ-ja duhet pra të sqarohet. A është ky një vendim i vetë KQZ-s që normalisht mënyrë flagrante del jashtë kompetencave të KQZ-s apo të dalin dhe treguhen të sinqert mos ka pasur presion qeveritar për këtë çështje. Unë jam i bindur që rasti i vërtet është kjo e dyta. Në shavisoni këtu se është në bashkëpunim më shumë me dhe kryetarët e grupeve të tjera parlamentare. Natyrisht që kemi diskutuar këtë çështje, deri tash nuk na duket që ka material për gjykatën kushtetuese. Pra si çështje e cila është si tam ashtu është përmbledhur në çështjen e heqjes së sistemës shtetërore nga këto dokumente zyrtare, e cila është deri diku shkelje e ligjit për dorimin e simboleve shtetërore. Jemi duke e trajtuar ende, pra nuk mund të erdhim përgjigje definitive tash nëse është material për gjykatën kushtetuese apo jo, me ekipin e juristëve që kemi ne këtu, pastaj me konsultimin me juristët jashtë, jemi duke diskutuar si çështje, po nuk e dim ende nëse është drejt për së drejti material me cilin do të merret gjykata kushtetuese, edhe pse po e shohim fakt se çfarë vendimi po merr gjykata kushtetuese. Po vetëm duhet ta një gjë mendoj që është e rëndësishme të thuar këtu për sa i përket kësaj lidhshmëri që bënët, natyrisht që stema po hiqet si rjedhoj e marveshjes me staqet dhe daqishit dhe këtu ndikimi i thaqet, mos tem i qeverisë e Kosovës, për i thaqet drejt përse drejti nuk mund të fshihet, pra në përshë një qështë që mund të pretendojmë ose të hiqemi si ku nuk po edhim, edhe pse që thaqet po thot që kjo në fakt ka qenë kompetence KQZ-s ose vendimi KQZ-s, po kjo është një çështje e cila është diskutuar në Bruksel dhe e cila pastaj edhe përmes trysnish është arritur që të jetë si rast i fituar për Serbinë, sepse Serbia vazhdimisht ka bërë trysni edhe me kërcënim se nuk do t'i lejojë serbët marrin pjesë në zgjedhje dhe edhe me këto domethënë drejt për së drejti me trysni në negociatat me Bruksel. Një gjë duhet ta kemi qartë që nuk kemi duke folur vetëm thjesht për çështje dizajni. Siç nga njëherë po pretendojnë të paraqesin disa prej analizëve të dëgjueshëm ose të paguar nga qeveria, dhe siç po pretendojnë nga njëherë të paraqesin edhe Hashim Thaçi. Edhe një gjë tjetër pashtu me gjithë vetim, pra nuk kemi nevojë të afshehim njëri tjetrit, është niveli i seriozitetit të Hashim Thaçit dhe deklarimit e veta publike. Pra kemi pasur edhe më herët pse kanë filluar të negociata, fillimisht është që jemi marrë vesh me Daçiçin që ta krijojnë një asociacion që do ta ketë nivelin e OJQ-s, pra me kryeministrin e Serbisë krijonin organizata jo qeveritare dhe tash në negociatat e fundit me kryeministrin e Serbisë po flasin për dizajn. Pra automatikisht kryeministri i Kosovës u bë një ekspert i dizajnit grafik dhe kanë shkuar atje më marrë vesh se si duket më mirë fletë botimi. Kjo natyrisht fjalëra të një politike dhe të një politikani i cili e ka humbë rrugën, i cili po e shpërndan për çdo ditë se çfarë dëmi bëj po këtij vendi dhe i cili nuk po mund të dalë nga kjo spirale e dëmit që bëj po këtij vendi dhe pastaj po tenton që me disa batuta të hedhë hi syve qytetarëve të Kosovës. Pra çështja është natyrisht shumë serioze dhe është drejt për së drejtë në kundërshtim me logjikën e shtetit ndërtimit të Kosovës. Dhe nëse integrimi i sërbëve në atë që po e quajnë integrim në Kosovë vjen me çmimin që duhet heqin dorë nga pavarësia e Kosovës, atëherë vërtet ky integrim nuk na duhet fare. Sepse në integrim të tillë kemi pasur gjatë kohës së Nikut apo jo. Po thuhet tu që është hera pas që organizohen zgjedhjet lokale në tërë territorin e Kosovës. Jo, jo në organizohen në kohën e Unikut. S'ka pas as tem as Republikë Kosovë, sepse s'ka ekzistuar ajo.
Por nuk është çështja që duhet ne tash ta heqim, të heqim dorë nga shteti, ta kthejmë prapa shpallën e pavarësisë Kosovës, Republikën e Kosovës, vetëm e vetëm për ta akomoduar pakicën serbe në Kosovë, që i bjen në fakt për ta akomoduar Serbi. Dhe tash edhe me këtë emërtimin që ja kanë bën listës së tyre të përbashkët, në fakt po tregohet shumë qartë se këtu pushtetin po e merr Serbia, madje as serbët e Kosovës. Po Serbia drejt për drejt, një gjë që kemi ditur të gjithë, po që në një farë mënyre qeveritarët tonë, pushtetarët tonë, edhe një pjesë e konsiderueshme opozitës, pretendonin sikur nuk pejtë. Dhe tash gjërat janë shumë të qarta, dhe ky çmontim, them ashtu, i shtetit të Kosovës, i shtetësisë të Kosovës, edhe ky pamundësim i ndërtimit të një Kosovës sovrane, që po i bëhet përmes tyre negociata, por jo vetëm, edhe përmes politikës së Hashim Thaçit, po del sheshës. Edhe është një gjë që më në fund ta fshij asaj. Këtë them drejtën nuk e di, ende e di që është raportuar në Moskva bosha sot për mes shtypje që ka mundësi me u heqë edhe prej aty, më nuk na çudit asgjë. Pra sigurisht se do ta heqin edhe nga Republika e Kosovës, në fakt e kanë heqë Republikën e Kosovës nga emërtimi kushtetues i Republikës Kosovës, apo jo me atë fusnotën e fashme të Editës Tahirit që po shkrihet verës apo ngrihet imit, dhe kjo qeveri është e gatshme që të heqë secilin element dhe formal shtetëror nga secili dokument. Nuk është nuk është problemi a e konsiderojmë ne të jetë në rregull apo jo, por nuk po flasim këtu as për çështje të estetikës, as për çështje të një praktike. Po çështja duhet shtrohet kështu. Çfarë do vendimi që merret për këtë çështje? Duhet të jetë vendimi pra jo vendimi Kosovës me Serbi. Kjo është çështja e parë. Rrafshi i parë i problemit këtu është që këto janë vendime që po merren me kërkesën në bashkëpunim me Daçishin. Nuk po janë vendime të institucionit Kosovës. Edhe e dyta është që natyrisht është shumë e rëndësishme për një shtet në ndërtim që të insistoj në edhe duke formalit të tij si shtet derisa të forcohet. Natyrisht që për disa shtete se kanë pasur që marrin shembuj të ndryshëm për shembull të Gjermanisë së Mëdhenj që nuk i paskan sistemat e veta në përfletë votime, po të kemi pasur që këto shtete kanë vendosur vetë, po si kemi para syve të ndryshme, edhe ty të është që ato shtete tash janë shtete të etabluara. Ndërkohë që ne jemi vazhdimisht të sulmuar nga Serbia në shtetësinë tonë. Dhe pikërisht këto sulme po na zbrapsin si politikë ose shtet. Edhe po na çmonton shtet. Kjo janë dy probleme të mëdha. Edhe kjo çështja e tretë që natyrisht çështja e stemës edhe vulës si të duke këto, këto janë vetëm ato sinjalet e fundme të cilat po e paraqesin problemin. Se thelbi i problemit është diku tjetër, drejt. Thelbi i problemit është marrveshja 19 prill. Pra koncesionet që janë bërë në marrveshjen 19 prill, edhe ky pranim që është bërë Serbisë që Kosova në fund të fundit do të jetë neutrale ka shish statusit vet, ky është thelbi i problemit. Po ky është ajo si të them tropozimi i çmontimit të Republikës së Pavarësisë së Kosovës. Dhe pastaj këto janë simptomat e kësaj marrveshje. Gjitha këto për sa po i flasim.